O kujdesem për veten, as për suksesin. Nga marmani, buza ku jeti. Mendoja të skena, nervore m'ka pi kriza. I ka nga klapi, ty s'te katër sakrifica. Doja t'kisha për si pjesë e historis. Turej, t'shaj, po je pjesë e dashuris. Abuzoj, me veten traftoj nga inati. U ktheva nga burgu, mora mësera.